Një 39-vjeçar është arrestuar nga policia e Shkodrës. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Shkodër bëjnë të ditur se kapën dhe vënë pranga 39-vjeçarin pasi ishte shpallar në kërkim për veprën penale lund në familje. Gjithashtu nga ana e specialistëve të sektorit të policisë rrugore, u referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për tre shtetas, pasi u kapën duke drejtuar përkatësisht motomjetet dhe automjetin pa leje drejtimi. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Malësi e Madhe referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për dy shtetas banues në Shkodër, pasi nga verifikimet rezultoi se kanë kryer punime ndërtimi pa leje në disa objekte për turizëm në fshatin Bog sa ka që policia njofton se rreth orës 7.20 në lachin baqalek në rrugë, është gjetur i jetë dhe pa një lune një gjësht ditë një vjeqar, banuës në shkodër. Ga të lënat e para dyshuet së kështetas, e ka humbur jetën për i shkacheve naturale, ares, kardiak, grupi i timur po punën për dokumentimin e shkakut të vdekjes, nërko policia njofton se materialet proceduriale i kaluan prokurëris pranë gjukatës së shkallës e partë e juridikcionit e përgjithë shëmë shkodër për veprimet të meteshme.